Jo, nuk jemi komunikuar me asnjë, asme nga as instancat e shtetit, asnjë nuk ka ardhur, domethënë nuk është sensibilizuar as mediat e tjera që të vinë të ashtu. Kjo familje me dy fëmijë të vegjël që po vullnohet, që është një karvar i gjatë, ka vite, ka prej 4 vjetë që ne e kemi bërë publike, jer kemi hypur, kemi bërë grev, kemi qenë vinç, na jemi gënjur, jemi mashtruar dhe kalvari ka vazhduar akoma më keq, përveç se një të mirë ka bërë Lindita Nikola që nga futnusën punë. Kurse bashkia, shteti, në përmjet policisë më ka shkatruar me motrën që kam në shpi, përbëjnë akoma vazhdojnë lumë në verbale, ka shi me e fmive, nusës time, dhe është e pa mundur që kojmë në atë shpi tjetojmë. është e pa mundur, pos mori masa shteti, dhe instansat e shteti du të digjojnë zërin tonë, se nuk ne s'kemi hypur kodë, asë për show, asë për të shkatruar vetën tonë, asë fmi tonë, po kemi hypur që të vëjnë dorën dikush nga institucionet e larta, qofë Ministria Drejtësisë, qofë Ministri Brëndshëm, i digjoj halët e poblit, qa bëhet këtu në të vëmë. Ta e toj shteti, matërën time me këj ka lidhjet në policinë e kombinatit, ose në dikun vënd tjetër, kush e mbron, kush i jep ka atyra, pa i bëra si gjë në punën tonë, shikoj malët tona, shikoj jetën tonë,